Mirë se vini të dashur miq. Shkolla, si që dini, tashmë ka filluar. Kam filluar të gjithë fëmijët, përfshirë dhe ata me vështërsi në zhvillim. Si që dini, tashmë besojnë për shumicën nga ju, nuk është termi panjohur inkluzioni ose gjithë përfshirja, e te cila përfshijen dhe fëmijët të cilët kanë vështërsi në zhvillim ose si që quajmë me nevoja të veçanta. Është një temë të cilës duhet të ti dedikojmë pak kujdes, për shkak se ambientimi me hapësira të reja është gjithnjë i vështirë për secilin njeri, e aq më pak për këta fëmijë të cilët kanë vështërsi. Për këtë arsye, unë sot kam të ftuar një njeri specialist të kësaj fushë, edukator special, Boletin Zenunin, me cilin do flasim rreth këshillave të cilat do të na jap, që t'i ndihmojnë këta prindër dhe këta fëmijë që të ambientohen sa më parë, për shkak se është një betejë shumë e shëndetshme, shumë e mundimshme, siç e tham, për secilin njeri, e aq më pak për këtë kategori fëmijësh të cilët kanë nevojë për përkrahjen tonë, t'u zgjasim duart, t'i ambientojmë sa më parë edhe mos u krijojmë vështërsi më të mëdha se sa kanë ato vetë. Doktor, mirë se erdha. A quheni doktor ju apo jo? Jeni një lloj... Jemi një lloj i personelit mjekësor. Fillimisht faleminderit shumë për ftesën, është kënaqësi të jem prezant në emisionin tuaj. Falenderoj që pranove ftesën, është një temë me rëndësi. Unë harova të tregoj arsyen se përse kemi zgjedhur pikërisht të aftojmë zotërinë në studio, për shkak se ditë më parë më ra në sy që dha disa këshilla, jepte këshilla për të gjithë njerëzit, domethënë jepte falas për të gjithë njerëzit se si ti akomodojmë këta fëmijë kur të na vinë nëpër klasa, meqë tashmë inkluzioni parashet që ato duhet të jenë pjesë e jona. Atëherë unë do t'ju ftoj fillimisht që të ndiqni reklama dhe prognozën për motin, rikthehemi në studio me bisedën. Rikthehemi në studio dhe me edukatorin special Boletin Zenunin do flasim tani për t'ju ardhur në ndihmë prindërve, por jo vetëm atyre, edhe rrethit nxënësve, prindërve të nxënësve, të cilët janë pjesë e grupit në të cilin përkasin dhe fëmijë të cilët kanë vështirësi në zhvillim. Është e rëndësishme të jepen këshilla gjithmonë apo jo? Sidomos për një grup fëmijësh, për cilët nuk është se kemi shumë informacion ne. Fillimisht shfrytëzoj rastin në pika të shkurta dhe shfrytëzoj kohën që gjithë nxënësve t'i uroj një fillim vit të mbarë me shumë suksese dhe të jenë të gatshëm të ju prinë sfidave të cilat ata i presin si nxënës. Ndoshta sa i përket këndvështrimit tim dhe perspektivës time, ndoshta unë kam pas fatin si edhe kam fatin që në këtë emision të jem jo vetëm në rolin e profesionistit të kësaj fushë, po të jem një të ngohë dhe në rolin e një familjari që ka në familje person me pengesa në zhvillim ose me aftësitë kufizuar ose me nevojat të veçanta, sido që tjetë. Dhe këtu do të bëjë një paralele, një krasim mes rolit të profesionistit, edukatorit special, dhe rolit të një familjari. Ne dim se gjdo fillim është i vështirë. Përse cilin? Naturisht, përse cilin. Në qëfar do loj sfere, cilin e nisim dhe fillojmë atë fillim, gjdo në zënës, tash balëfaqohen, kanë zënës cilët balëfaqohen me situatën me shkollën për herë të parë, dikush shkel në bërë të shkollës për herë të parë, klasat për herë të parë. Dikush vetëm se fillon klasën tjetër dhe ka kaluar atë pjesën më të vështirë, por normal, duhet gjithve t'ju apim për kraje, që ai fillim tjetë sa më pak i vështirë, por pjesat cilën neve na interesan dhe jemi pikrisht sot këtu është të bisedojmë për atë fillimin e vështirë që kanë familjet, që kanë gjirin e tyre, në një fëmijë ose një nxënës me nevojat të posaçme. Dhe ditë se fillimi i tyre është dhe më i vështirë se sa nxënësit tjerë ose fëmijë tjerë, kushtimisht të jenë pa probleme në zhvillim. Dhe për këtë arsye, para disa ditësh, ndava me miqtë të mi dhe me familjarët të mi, ndava një opinion timin, disa këshilla të mijat, se si ky fillim tjetë sa më i lehtë dhe mos jetë aq i vështirë sa realisht është. Unë personalisht nuk kisha hasur ndonjëherë në këshilla të atilla, për shembull, që kanë të bëjnë me përkujdesin dhe këtyre fëmive. Janë të ralla? Apo mos më bje në sy? Si tematikë... Pak i flasim, do me thënë, si tematikë është shumë pak e përfolim. Tash, tematika realisht, problematika është prezente shumë. Dhe dita ditës për fatë keshë po vjenë duke u bo edhe ma prezente, edhe ma prezente. Tashma, ndoshta dhe me te kalimin e disa sfidave sa i përket qështjes për të cilën ka qenë, dikur mërët ka qenë tabu tem të flitet për problematikët e tila,
tashmë familjet kanë filluar që të ecin para të dalin prej asaj levozhgës ose tjetë prej asaj strofullës, cilin kanë qenë dhe i kanë mbulu dhe i kanë fshek për fatë keq. Rastet të tira dhe për këtë arsye lindë dhe nevoja që të flasim sa ma shumë saj përket këtyre problemeve, shumë pak realisht flitet. Andaj unë kolekte mi, bashkotarët e mi të profesionit, gjithmonë tentojmë që t'i prekim këto tema dhe përmes këtyre temave, këtyre debateve dhe këtyre emisioneve, të deportojmë në çdo shtëpi dhe të deportojmë në çdo familje, që fillimisht ata të ndjenë se nuk janë vetë, se ka dikush që mendon edhe për ta, për t'u lehtësuar jetesën sa do që e kanë të vështirë. Termi inkluzion, ose gjithë përfshirë, është një term i ri. Mua më intereson prej këndit tuaj, se si duket, do me thonë, këj eksperiment, se tani për tani mendojmë që është një eksperiment, po shihen, do me thonë, po analizohen të gjitha rrethana, të rezultatet që të shihet në fund nëse ka ndonjë benefit ose jo. Më intereson nga këndi juaj, si duket, me gjithë se në të ardhme do të marrë një specialist që do flasim, do me thonë, për këtë termin e inkluzionit si po rezulta. Realisht, inkluzioni si koncept, për momentin është njëri prej koncepteve më të mira që mund të ndodhë se përket afirmimit të fëmijëve dhe nxënësve me nevojat e veçanta. Çështja tjetër është se sa ne, si shoqëri, jemi të përgatitur dhe kemi kriju kushte që ta implementojmë inkluzionin si proces. Për gjithë dashamirët e emisionit tuaj dhe gjithë shikuesit që më ndjekin këtu në këto momente, inkluzioni paraqet gjithë përfshirjen. Çka nuk kupton e gjithë përfshirje? Nuk kupton që një nxënës t'i ketë kushtet, një nxënës flasim gjithmonë për nxënësit me nevojat e veçanta, t'i ketë kushtet dhe mundësit e njëta dhe të barabarta sikur një nxënës tjetër në të njëjtën klasë i cili nuk ka probleme të tila që mund t'i ketë nxënësi tjetër. Ne jemi dëshmitar se vite më herët, nxënësit me nevojat e veçanta ka qenë të ndarë. Kanë qenë të izoluar për pjesës qeter. Një pjesë të tërë ndoshta nuk kanë ndjekë shkollim fare. Jemi në një fazë, ju thatë shumë mirë, se jemi në një fazë eksperimentimi dhe të shofim se si do të rrjedhë, janë bërë hapa të mirë, pozitiv se i përket inkluzionit. Ne dim se inkluzioni është, megjithatë, është një proces që fillimisht kushton shumë. Për ta pas më të qartë, do t'i marim tri sferat e përfshirjes së një nxënësi në shkollë. Dikur kemi pasën ndarjen, apo segregimin, kemi pasë, po, një fëmi absolutisht ka qenë ndarë për pjesës tjetër, pas të me kalimin e kohës, e kemi pasën, do me thonën, pjesën ku integrimin, ku nxënësi ka qenë në brenda në klasë me pjesën tjetër, mi po ka qenë i qkyqur, ose i daluar për pjesën tjetër, edhe pse ka qenë në të njëtën klasë, ndërsa tash, inkluzioni do të nënkuptojnë bashkë pjesëmarin në pjesën tjetër. Kushtet janë të tila që vende-vende kemi ende probleme me implementimin inkluzionit. Për shkak se ndoshtë të stafi pedagogik e ndër nuk e ka shumë të qarë se qëfar është inkluzionit. Pikërisht, dhe ka qenë e rrugës, me gjatë është mendimin personal, duhet sa ma shumë që të ketë trajnimet të ndryshme për stafin pedagogik, duke filluar prej qedhave, pastaj në shkollimin fillor, në shkollimin e mesëm, dhe që ti përkushtohet sa ma shumë do të të interes të veçantë kësaj pjese, sepse kam prej përvojës flasë, kam pas përvojë edhe mundësi që takoj shumë staf pedagogik mësim dhenës të ndryshme të cilë, beso njësë është për të ardhur këtë që nuk kam pasu dhe njëri bazë se si duhet ti qasin një nxënësi me nevojat e veçanta. Më thonë, kanë pasë problemet të tila, ku në shkollë ju ka orë nxënësi, në klasë ju ka orë nxënësi me nevojat e veçanta, dhe ata absolutisht nuk kam pasu idejnë se qëfar duhet të bëjmë me këtë fëmi. Dhe ndoshta nga mos dija, ndoshta nga mos pasja informacioneve të duhura, ka ardhë dherite shkaktimi edhe më shumë i vështirësi, të javështirësu edhe më shumë. Ne kemi pasur problemet të tila të bujshme edhe në media, dhe me thënë, ku kanë dalë prinder të cilët nuk kanë qenë shumë
bashkëpunu, sepse nuk kemi qenë prezent dhe nuk e dim, nuk po akuzojmë profesorët, sepse si që përmenda dhe ti shkak është edhe mos trajtimi duhur, mos trajnimi duhur, sepse nuk mund të implementosh një term pa u trajnuar për atë gjën që paraqeta jo, do me thani inkluzioni. Thoni ju që nuk janë të përgatitur, as prindet e fëmijëve kushtimisht, si që thejmë herët i quajmë normal, nuk janë të përgatitur për të balafaquar me rastet e tila. Shifeni, tash, problemet janë relative, problemet janë të shumë lojshme. Nuk do të akuzuar vetëm pjesa e stafit, apo vetëm pjesa e prinderve. Se për të funksionu inkluzioni, do të pa tjetër halka kryesore e funksionimit e inkluzionit është bashkëpunimi mes mësimdhënëse dhe prinderve. Gjose, njëra palë mungon, normal se do kemi cungim, apo do kemi shkëputje, do kemi vështirësi në implementimin e inkluzionit. Tash kemi edhe familje që nuk janë bashkëpunus, kemi staf që nuk janë bashkëpunus, po kemi edhe prej të tipalve që nuk kanë njohuri. Po, thash edhe në fillim se hapa shumë të mirë, hapa gjigant janë marë në këtë aspekt, kanë filluar të vedisohemi, do më tonë si shoqëri, edhe kemi filluar të dalin zotë problemet që kemi pasë më herët se përket kësaj teme. Besoj që do të bëhet edhe më mirë, vetëm se tash, edhe si profesionist, po bëj apel, përshkruzoj këtë moment që të bëj apel sa më shumë të organet kompetente të institucionet që të organizojnë sa më shumë trajnime për të dipalt, edhe për prindrit, edhe për stafin, se si duhet të lehtësohet jetesa edhe si duhet të lehtësohet procesi edukativ arsimor në nxënësve me probleme në zhvillim. Shumë e vërtet. Po cilat janë këshillat e cilat ti uaje prindërve edhe ai mesazhi që pse duhet të jenë të kenë mirë kuptimin për të pranuar këta fëmijë edhe të pranojnë të bashkëpunojnë me prindët tjerë? Duke u nisur prej përvojës në punës profesionale që kam pas edhe prej përditshmërisë problemeve edhe sësi shok, unë kam zhjith disa rekomandimet mijet, të se do të kem ndirin të ishpallu sot dhe këtu, dhe ndoshta shpresë që t'jenë sa do pak ndihmes për prindit që përna ndjekin në këto momente. Nëse një prind e dërgon ose ka dërguar këto dita fëmin e ti për herë të parë në shkollë, flasë për prindërit filestarë, që nuk kanë pas më herët mundësin për ti dit këto hapa, fillimisht të shkojnë të komunit, fillimisht të marim fëmijin e tyre, të zgjidhin një dit prej ditve jashtë procesit arsimor, për shemën kur klasat janë të zbrazura, të shkojnë me fëmijin, ose kur ka fëmijë tjerë, thjesht të vizitojnë shkollën si objekt. Fëmija të shofe dhe tjeti vetëshëm se ku po shkejt për e parë dhe ku po shkojnë. Pasi që ne e dim se ndërrimi e ambientit është i kushtushëm në atë aspektin në disponimit, në aspektin e adaptimit ndaj këtynve ndryshimeve. Hap tjetër është, që është shumë i rëndësishëm, është komunikimi me mësuesin ose me mësimdhënësin kryesor të fëmijës. Qoftë mësuesi për i ciklit tutë, qoftë kryestari klasës. A i cili do tjetë shtyl, ose do tjetë misionar ose udhëheqës, i gjithë këti procesit mërësimor të këtë fëmija. Të komunikojnë, të bashkëpisedojë prindi me mësimdhënësin pa dro dhe pa të në mendimin se do të keq kuptohet ose diçka, pa rezerva, shumë mirë. Të shprehet deri në fund, të shprehet deri në fund, ti tregoj se megjithatë janë problemi është evident. Tash ne duhet të gjejmë çelësin se si dalim prej këtij problemi. Pjesa tjetër është të kontaktohet pastaj dhe të ketë një bashkëbisedim shumë të rrallë dhe një njoftim me asistentin ose me mësimdhënësin mbështetës, që për fatë mi tash kemi një numër të shumë të madhë të asistentëve në përshkolla, të cilët janë gjithkohon janë me nxënësit me nevojat të veçanta, ju ndihmojnë në realizimin e qëllimeve dhe programeve të tyre, që janë të dedikuara special për këtë kategori, sepse më gjitha të mësuesi mbështetës, mësuesi mbështetës ose asistenti, është ai cili do tjetë me fëmijën të në kohën. Të kryo një farë lidi emocionale, socioemocionale mes asistentit dhe nxënësit, sepse kjo është ura. Këtu sigurisht përfshijen dhe vizitat në shtëpi, apo jo? Pa dyshim se kemi asistenta pastaj që vazhdojnë në atë pjesën tjetër edhe pas orarit mësimor, ka asistenta që janë vetëm gjatë procesit mësimor, sepse është ura, kryesore e ura lidhse mes familjes nxënësit, do më da është një trekanç ku pa tjetër du të funksionojnë
bashkarishit mund të t'i dalim zot. Të lecojnë vështërsit ose të kapërcen, sepse ka raste që kapërcen. Pjesa tjetër, kemi shumë raste prej fëmijëve të cilët janë të lidhur ngushtë me prindërit, ngushtë me shtëpi, ngushtë me familjen dhe me anëtar të tjerë. Që i rrethojnë, dhe zakonisht e shfaqin probleme të natyrës së adaptimit dhe e kanë problem të qëndrojnë vetëm. Çfarë shfaqin për shembull? Cilat janë ato simptomat që shfaqin? Nëse nuk ju pëlqen ose nëse nuk është punuar sa duhet me atë fëmijë? Fillimisht normal, do të shfaqin atë të qarat që janë shumë normale, shqetësim, sepse për ta paraqet një pasiguri, mungesa e njërit prindafër. E tash mund ne të tolerojmë, mund të tolerojmë ndoshta një herë derisa të adaptohemi me ambientin, dhe të adaptohemi me mënyrën, me këtë mënyrë të re të jetës në shkollë, mund të tolerojmë që një herë tjetë prindi, dy herë, por nuk mund të tolerojmë që tjetë gjatë gjithë vitit, sepse më gjatë ta ekzistojnë disa norma dhe disa regula që duhet i respektojmë. Është mirë që në nxënësit ti sillë diçka prej shtëpisë. Për shembull, në një fotografi antarëve të familjes të vendosët për shembull në bankë. Dhe gjatë gjithë procesit, ku do t'jeti angazhuar dhe ku do t'jeti koncentruar, ti ndjek rregullat, dëvozimet në çon, njëtën kosar që do të ketë shqetësim dhe ta kap ajo frika se ua, tash unë mbeta vetë dhe i kujtohet moment se është vetë dhe edhe nuk i ka pjesën tjetër fare, nuk e ka të sigurin që e ka pas, thjesht të shofë se, familia është prezente këtu dhe pse nuk janë këtu, realisht. Ose ndonjë lodër prej shtëpisë, me cilën është i lidhur dhe ka lidhjen emocionale, ose ndoshta ndonjë prind do një rob, diçka që i lidh me familjen. Dhe ajo tjetë si stimul për siguri edhe fëmija të ndihet mirë. Pjesë tjetë një këshill tjetër që mos shkëputet lidhja mes shkollës dhe shtëpisë, është që në shtëpi të tentohet të punohen disa prej ushtrimeve dhe aktiviteteve të cilët fëmiju i bën në shkollë, gjatë mësimit. Të njëjtat të përsëriten. Është shumë e rëndësishme. Sepse kështu mbahet vazhda aktiviteteve, mbahet lidhja socio-emocionale me shkollës edhe me mësuesit, nxënësve të klasës dhe fëmijës, dhe thjesht tentohet që të rritet dhe besimi dhe ajo shkalla e dashurisë dhe dëshirës që të vizitoje prapë dhe mos shkëputet prej shkollës. Dhe më thonë, besoj se këto janë disa prej këshillat më kryesore që unë i kam përgjigjur dhe më zhdukur që janë më të kashme që prindërit mos të kenë ose të zbusin problemet të cilat prindërit i kanë gjatë procesit edukativ arsimor me fëmijët e tyre. Ka raste që u ashtojnë vështirësinë fëmijëve me mos pasjen e mirëkuptimit për shembull. Mos pasjen e njohurisë dur nga prindi për shembull. Ka raste që bëhen agresiv këta fëmijë për shembull. Absolutisht. Si e manifestojnë atë pakënaqësinë në një rreth, në një ambient të ri, me një grup njerëzish të ri? Po për shembull ka fëmijë të cilët vështirë i marrin ose i pranojnë stimujt e jashtëm. Qofshin ato stimuj persona të ndryshëm, persona të panjohur, zëra të panjohura, situata të panjohura. Edhe normal se ato fëmijë, nëse flasim gjithmonë për se shumë është e rëndësishme se çfarë lloj të problematikave ka. Nëse marrim për shembull, fëmijë që kanë probleme senzorike, edhe normal se për ta mund të shfaqin për shembull dozë agresiviteti në qoftë se në një klasë ka shumë veta. Për shembull, është problem, janë të më pak të tolerueshëm ndaj këtyre stimujve të jashtëm. Zhurmave. Edhe prindërit në qoftë është mirë kur prindërit e dinë. Por ka raste kur prindërit nuk e dinë sepse fëmija i tyre shfaq. Edhe pse besoj që janë të rrallë, ndoshta nuk ekzistojnë fare këta prind, këta lloj prindëve, sepse nëse një fëmijë shfaq probleme të tilla do të shfaqe prej moshës shumë më jo në moshën shkollore. Themi të qartë. Megjithatë, situata është e tillë, për herë të parë është diçka e re, edhe mund të vetë paraqitet. Do të mund diçka të jetë e jashtëzakonshme. Edhe shumë është e nevojshme kur edhe shumë është e rëndësishme kur prindi ka një urinë. Edhe megjithatë është më e rëndësishme kur prindi dita transmetoj atë një urinë. Nëse prindi dita transmetoj një urinë tek mësimdhënësi, atëherë problemi do të jetë më i minimizuar, do të jetë më pak. Po pikërisht po kthehemi te tema në fillim, prapë po lidhen gjanat, se duhen sa më shumë trajnime për mësimdhënësi. Të dië mësimdhënësi se në qovë se një fëmijë kushtimisht nuk merë pjesë në proces mësimor. Shfaq agresivitet, shfaq frikë,
shfaq simptoma tjera, do të thotë ka munges dhe vëmendjes, do shta shfaq reagime të ndryshme me situatën cilin është. Kur duhet situata tjetë gazmore, do shta shfaq situatën e kundërt, nëse është situata e tila i shfaq situatë gazmore ose shfaq të qeshura, në diçka me fëmijë nuk është në regullë. Dhe për këtë arsye, do të kenë një uri bazë, sepse problemet pas të do rëndojnë dhe të mbi kokën e tyre, do të kenë në vend se të mblidhemi dhe të alehtësojmë jetën këtyre fëmijëve, ne realisht pa vetdijen tonë dhe pa qëllim keq, gjithmonë, ne u vështirësojmë. Dhe kjo është ajo pjesa ku ne duhet të jemi shumë kujdesshëm, sepse fëmijët të arsis që kanë problemin e vetë, ajo që është më, tema është më e ndihshme, janë prindrit. Unë thash, kam derin që në këtë takim, të jam edhe në rolin e familjarit, të cilë e di se si është të kalesh të vështirësi, të ecë është në këtë rrugë, por edhe në rolin e profesionistit, që të tentojmë përmes këshillave dhe përmes metodave të ndryshme, ta gjejmë dhe të trasojmë një rrugë që prindrit mos të kenë problem. Ju marrin për këshilla, domethënë prindrit, për çfarë lloj këshillash më shpesh ju kontaktojnë? Përveç diagnozave, për shembull, që po zakonisht janë më të zorshme gjithmonë për mjekët. Pjesa që më shumë tim më ka rastis dhe kam pas fatin të punoj më shumë, edhe që më pak i përkushtohet vëmendje, është pjesa e punës me prindrit. Është ajo çështja emocionale. Prindrit e dinë ata cilët kanë probleme, e dinë se si ndihen. Ka raste kur mjafton dikush vetëm të ta hap telefonin ose të jetë afër te për ta të dëgjuar hallin tënd. Prindrit ka shumë prind që kanë nevojë, e kanë këtë nevojë. Unë gjithmonë them që këta prindër janë heronjë të vërtetë. Janë heronjë, pa dyshim. Edhe kanë nevojë shumë për mbështetje, për mirëkuptim nga rrethi, nga prindër tjerë, nga të gjithë njerëzit. Pa dyshim, por atë edhe do të shumë të kemi kujdes se si sillemi me këta prindër. Do më thonë, shumë do të me pas kujdes. Janë të prekshëm, janë si qilë që thyhen letë. Thyhen letë se jeta i ka thy. Andaj ne jemi aty për t'ju ndihmu. E shpesh herë, ndodhë që, ndoshta, nuk ka, është lindo një pyetje, ndo një kërkesë që ndoshta për mua është diçka shumë e thjeshtë, po për ta është e rëndësishme e madhe. Këtë moment, fëmija ime ka shfaq këtë punë, çfarë të bëj? Ose, e kam këtë qetësinë me fëmijën, ku të drejtohen? Çka të bëj? Mjafton këshilla të ndryshme me dhënjot, vetëm pjesa e diagnostifikimit që tat ose tretmani. Mbështetja morale, po. Mbështetja morale me gjithashtu. Është ajo çka prindi bën të njëjën shumë më rehat. Dhe kjo sinqerisht besoj se nuk ka çmim që paguhet. Ne i lutim të gjithë ata prindër të cilët janë pjesë një grupi në cilin përket një familje me vështirësi në zhvillim të jenë më mirëkuptues, apo jo, gjithmonë. Edhe më mirëkuptues edhe më bashkëpunues. Edhe ti shprehin problemet e veta. Mos ngurojnë me u drejtu, në që ose kanë, shofin se me fëmijët e tyre, po ndodhë diçka, e jo e zakonshme, po shfaqi pengesa, diçka po shfaqi në zhvillimin e tyre. Shkoni, vizitoni mjekun pediatër më të afërmin që e keni. Tash, është kemi fatë që po ka profesionista të fushës edukimit special, ose të fushës e logopedisë, ose të fushës e psikologjisë, ose fushave që lidhen me zhvillimin e fëmijës, ka profesionistat të ndryshëm, ka shumë, numri është i madhë. Drejtoni, gjeni një logoped, gjeni një defektolog, ose edukator special. Ajo që i vjen juve më smiri, intervenimi hershëm, luën në rol shumë të madhë në identifikimin e problemit edhe gjetjen e një metode të duhur që do të i kalot të spaku të të ambëlzot gjendja e fëmijës. Andaj, mos më nguroni, esni, shifni, kontaktoni, fundja, ne jemi... Këtë gjithë për të ndihmu familja. Ne jemi këtë për të ndihmu ata. Vështërsi. Aja është edhe qëllimi, njëri prej qëllimeve kryesore. Sa është ajo periudha minimale, themi, që i duhet një familje me vështërsi për të adaptuar? Ndoshta mund t'i duhet edhe se cilit familje, dhe me thënë një... Sot kontaktova edukatore në djalit dhe më tha që 3 javë minimum duhem për të adaptu, dhe me thënë, me një ambient të ri. Nuk e di për këta familje të cilët kanë vështërsi, sa për shembull është minimumi, themi, dhe maksimumi? Thash, caktojmë kohë të sakt, për shembull, një javë, dy javë, tri javë, gjithmonë bëjmë gabim. Nëse themi një ditë, kemi gabu. Nëse themi një muaj, kemi gabu. Nëse themi dy javë, prap, kemi gabu. Sepse çdo fëmijë është i ndryshëm prej tjetrit. Ka raste ku një fëmijë, në qoftë ka pjesën e adaptimit, e ka kalu dhe është fëmijë, edhe pse ka pengesa në zhvillim, po është i socializuar me fëmijë tjerë, ndoshta
ka potencialin më të madhe ka për të kalu më shpejt këto probleme të adaptimit. Po në qose një fëmijë është mbajt më izoluar, nuk ka pas shumë kontakt me pjesën tjetër, me fëmijë tjerë, parat me siguri që do të jetë shumë më e vështirë koha dhe ndoshta do duhet më gjatë për të adaptuar. Andaj un nuk kisha marr të drejtën për hir të profesionalizmit tim që për të caktoj. Mos u dorëzoni. Mos jo, absolutisht nuk duhet të dorëzoj asnjëherë. Sepse fëmijët janë të ndryshëm. Edhe krahasimi ndonjë. Sepse ne presim na fatet të shkurtra kohore ata të mësohen. Një javë. Shifemi. Po kthehemi prapa aty. Prindërit si prindër me hall dhe me derë që e kanë gjithmonë e kërkojnë atë sa më shpejt fëmijët e tyre të përparojnë. E kërkojnë një kohë. Edhe pyetje shpesh gjatë punës më është bën një ta pyetje. Doktor, më fal, po fëmia jem tash që ka më filluar me artë ju në tretman. Për sa kohë do të bëhet mirë? A është pyetja ndër pyetjet edhe më të rënda për mua? Si ndjeni ka shik kësaj pyetje? Është njëra prej pyetjeve më të rënda që mund të ekzistojë që mbahet. Megjithatë, përvoja bën të veten dhe ta jep atë stabilitetin emocional me të cilën ti ke me gjithë forcë, edhe kemi thënë shife. Koha nuk di sa, po jam i sigurt se nëse fillohet prej sot do të ketë përmirësim. Ajo është shumë e sigurt. Nëse punohet, përmirësim do të ketë. Nëse s'punohet, suksesi do të jetë zero, edhe do të mungojë sigurisht. Andaj kur nuk është vonë. Pra atë ditë fillohet në çdo moment është mirë. Edhe një pyetje se jam e sigurt këto tema ngjallin shumë interes te publiku. Cila është ajo kufiri themi kur prindat duhet të fillojnë të kërkojnë ndihmë nga një edukator special dhe simptomat që jep fëmia se përshfaq pengesa në zhvillim. Po shifini tash shumica e rasteve që po i shohim tash zakonisht po manifestohen me fillimisht në probleme të folur. Flas e marr atë pjesën generale më të përgjithshme, sepse ka edhe raste kështu të përveçme. Në qovë se fëmija, deri në moshën 4 vjeqare s'paku, nuk ka fond të duhur, një fond të caktuar të fjallë, nuk flet as pak, atër, dhe më tonë, diçka pëndodhë. Në qovë se fëmija shfaqë probleme në sjelje, për shembu, atër është indikator se diçka pëndodhë. Qoftë se fëmia, për shembull, nuk i din gjonat elementare, nuk ka kontakt, nuk ka interakcion, nuk ka emocion, nuk shfaq, diçka e tillë po ndodh. Andaj, familja, prindërit janë ata të parët të cilët e shohin zhvillimin, qoftë me rregull, qoftë jashtë rregullave të fëmisë të tyre. Dhe në atë moment që shohin që diçka po ndodhë me fëmijët e tyre, le drejtohen te mjekuam. Po dhe mjekuam e ka rolin e ti i cili pediatri, i cili është në kontakt të vazhdueshëm me fëmijën, edhe është mirë të krijohet një mentalitet i mirë të populli, të shoqëria jonë, që të shpeshtohen kontrollet për fëmijët. E kemi mungesë të vetdijes kolektive, sepse ne si shoqëri për fat keq e presim vetëm kur një fëmijë së mëmuret dhe shfaq diçka, atër ta vizitojnë mjekun. Është mirë që kontrollet të bëhen me rregull, së paku 2 herë në vit. Më së paku. Të zhvillimit psikomotorik. Thjesht me shkon mjek, edhe të shohin se fëmia im është në rregull. Mos i mungon diçka të bën, analiza të ndryshme. Tash kemi mundësi. Do të marrësh kemi pas, tash kemi mundësi, kemi kushte. Andaj do të ishte shumë mirë tash intervenimi i hershëm është çelësi i çdo suksesi. Faleminderit shumë për këshillat, edhe për këtë temën do flasim më gjithësisht sigurisht në një emision tjetër. Ju faleminderit edhe juve për mundësinë. Faleminderit. Gjithë të mirat, faleminderit. Për të ndjekur këshillat, Boletin Zenuni ishte mjeku që na këshilloi dhe mund ta ndiqni. Ne do ju lëm pas pak me titujt kryesor të lajmeve, do t'i ndiqni dhe më pas më të rejat nga sporti me Maxin dhe më pas do të ndiqni lajmet. Ne do kthehemi në pjesën e dytë me një temë tjetër, pra do flasim për Qendrën për Kulturë, aktivitetet e saj që i ka pasur dhe i ka për transformimin komplet të asaj qendre. Do takohemi në pjesën e dytë, ju vazhdoni qëndroni me televizionin Alsat.